Do t'jetë e vështirë kundër nesh janë të gjithë të mëdhenjë në perëndim, megjithatë ligji dhe drejtësia janë anën tonë. Kështu ka komentuar presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nëpërmjet një videoje në rrjetet sociale për takimin e sotëm të nivelit të lartë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në Bruksel. Duket se Vučić ka vazhduar me propagandën e njëjtë të para çdo takimi duke thënë se do t'jetë e vështirë dhe se të gjithë të mëdhenjë të perëndimit janë kundër tij. Kujtojmë se në takimin e sotëm me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në Bruksel do të diskutohet edhe për të zhdukurit si dhe do të prezentohet draft statut i pari asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ishte ky reagimi i pari presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić para takimit që zhvillon sot në Bruksel me Albin Kurtin.